Me aplikacioni në parë për të fituar statusin e investitorit strategik, filloi edhe zbatimi I ligjit për investimet strategjike të miratuar nga Kuvendi I Kosovës që në vitin 2016. Edhe zëvendës kryeministri dhe ministri I diasporës dhe I investimeve strategjike Dardan Gashi me optimizëm e shikon në fillimin e zbatimit të ligjit sepse paraqet edhe për mbylljen e suksesshme të angazhimeve në kompletimin e ligjit për investimet strategjike me aktet nënligjore. Është votuar në parlamentin e kaluar, qeverinë e kaluar, por nuk është zbatuar, nuk ka hyrë në fuqi, kuptim të hyrjes në fuqi funksional. Ne tash bashkarisht me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë do të të kemi arritur që ti hartojmë dhe fuqizojmë edhe udhëzimet administrative dhe gjitha aspektet tjera nënligjore. Pa, mund të themi se infrastruktura ligjore është, ose këto aktet në ligjore janë të përfshira të gjitha, po sigurisht, ndoshta edhe më tutje do të ketë nevoj për plëtsime. Po, do të shojmë, do të sa në përket ne, si qeveri, si parlament, do të mendojmë se I kemi kryjë gjitha, mirë, po tash në testim të praktik do të shojmë se mos ka ndoj zbrasin dikun, kemi mirë kuptimin edhe të qeverisë edhe të kuvendit që nëse ka nevoj që dikun të plëtsohet ligjë, ndryshohet, dikun do të ndryshohet. Ligjë që ligjë ashtë si është, po në qëfar ambientin të bërët biznes, na iftojmë biznesë, sidomos këta që I qështojmë si strategjit, nga cilit presim edhe investime më të mëdha, në qëfar ambientin na iftojmë? Shko ambientin në aspekt juridik, sidomos edhe me këtë ligjë, po edhe me ligjët tjera është përmjështu dukshëm, do të të ju e keni tash, sidomos me këtë qeveri tash, saj për këtë importimit lëndës parë për prodhim, nuk ka kurfar duganimi, kurfar si të rëndime financiare. Nuk ka rëndime financiare për importin e mjetëve të punës, të maqinerisë të punës. Dhe të të kjo... Me pakon fiskale. Po, kjo dhe të të ka lecu shumë mundësin edhe është një incentivi madhë për ata që dojnë prodhojnë Kosovë. Po, tani, pak nuk kuadrë të këtili gjithë, po ato ansore të themi, ka pas në të kaluarën mjaft probleme në funksionimin e segmenteve tjera, që mos të gjyqësori, respektimit të kontratave, po shumë elementet tjera që nuk janë direkt, po që janë të ndërlidhura me funksionimin e një investimit nga jashtë. Janë në sinkronizuara, po punohet në menjanimin e këtyre vështërsive? Po janë pundara, do të gjyqësori, ne si qeveri nuk guxojmë të përzihemi me gjyqësorit, mirë po keni përparime edhe këtu, do të ne në kaluar s'kemi pas institucionin e përmbaruesit, për shembull. Mirë po ende nuk është e kënaqshme, do të gjyqësori është një prej pikave më adopta të sistemit tonë kur kemi të bëjmë me investimet, kemi të bëjmë me ekonominë. Besoj se edhe kjo pjesë me kohë do të përmirësohet, mirë po është një maqineri e madhe e cila kërkon pak më shumë kohë se përmirësohet, mirë po përmirësime ka. Është ky vetëm hapi I parë në zbatimin e këtij ligji, nga I cili ekonomia e vendit pret një shtytje të fuqishme për zhvillimin ekonomik. Mirë po, ashtu siç u tha, që efektet janë sa më të mëdha, nevojit e të një vazhdimësi e sinkronizimit të aktiviteteve ndërlise të të gjitha segmenteve institucionale, sepse reflektimi I efekteve këti ligji pritet të jetë shumë dimensional dhe nuk është çështje e vetëm një segmenti institucionale.